Po, mendova që ishte i njëjti. Kam jo, është një më i vogël, o Doki dhe Luki. Kam dy nipër edhe i kam nipët me vete. Kam dy nipët e mi që janë gjysh. I ke dhurata nga nipërit, po thua kështu se s'të dëgjova mirë. Dhurat nga nipit, po. Të bëjnë të përmallohesh për ta derisa i sheh, po çmallesh me faktin që ke një pjesë të tyre me vete. Është një simbol force për mua, është një psikologji që më jep forcë. Në vazhdim, kur shikoj arushët, sikur i kam me vete. Ajo është një psikologjia ime, këta dy arushët e vegjël që i kam me vete. Sigurisht një mënyrë shumë e mirë që të mbash afër në një formë ose jo ata që i keni shumë për zemër. Dashnor, në këto 81 shtete që ke udhëtuar, mund të ndash me ne, të themi, një pjesë të rrëfimit për pjesën më ekstreme, më të vështirë, ndoshta edhe më të rrezikshme që ke pasur gjatë këtij udhëtimi, sepse ne po flasim për një udhëtim nëpër botë, krejt i vetëm, pa pasur një përkrahje nga të tjerët, thjesht në mirësinë dhe vullnetin e njerëzve. Dhe natyrisht në rrugëtime të kësaj natyre, rreziqet janë gjithmonë permanente. Ne pam foto dhe video që